Përshëndetje të dashur teleshikues, po japim lajmet në televizionin 4+. Si pas instat, vdekjet nga aksidentet rrugore në Shqipëri mbeten më të larta në Evropë, duke e renditur Shqipërin në vendin e 6 për numrin e lartë të tyre. Po si pas instat, rreth 70-80% e aksidenteve shkaktohen nga drejtuesit e mjeteve. Ka disa ditë që shpeshtia aksidenteve është rritur në rrugët e Lushnjës duke i përgjakur ato, por kjo gjë ndodh edhe në qytetet e tjera të Shqipërisë. Sipas Instat, vdekjet nga aksidentet rrugore në Shqipëri mbeten ndër më të lartat në Evropë. Në vitin 2022, 164 persona humbën jetën nga aksidentet me makinë, ose 59 persona për 1 milion banor. Kjo shifër është më e lartë se sa mesatarja e Bashkimit Evropian prej 46 viktimash për 1 milion banor, sipas të dhënave të publikuara nga Eurostat. Në total, Shqipëria rënditet e 6-ta pas Rumanisë, që mban rekordin me 86 vdekje për 1 milion banor, Bullgarisë me 78 vdekje për 1 milion banor, Kroacisë me 71 vdekje dhe Portugalisë me 60 vdekje për 1 milion banor. Megjithatë, një zhvillim pozitiv është se numri i viktimave nga aksidentet rrugore në Shqipëri ka ardhur në rënje të ndjeshme vitet e fundit. Në vitin 2022 u shënuan 164 humbje jete, që është shifra më e ulët e regjistruar ndonjëherë që nga viti 2000 kur raportohen të dhënat. Sipas Instat, rreth 70-80% e aksidenteve shkaktohen nga drejtuesit e mjeteve. Grupmoshat e reja 25-34 vjeç janë në përgjithësi më të pakujdesshmit. Kiara Ibraj, 11 vjeçaria nga Lezhë, është një ndër 24 finalistet në Sanremo Junior në Itali. Kiara do të deputojë në teatrin Ariston më 17 prill 2024, duke përfaqësuar për herë të parë Shqipërinë në një nga festivalet më prestigjioze të industrisë për zërin e të rinjve. Kiara Ibraj, 11 vjeçaria nga Lezhë, është një ndër 24 finalistet në Sanremo Junior në Itali. Kiara do të deputojë në teatrin Ariston më 17 prill 2024, duke përfaqësuar për herë të parë Shqipërinë në një nga festivalet më prestigjioze të industrisë për zërin e të rinjve. Në një postim në Instagramin e saj, ajo me entuziazëm shkruan: "Sot dita e parë në Sanremo. U emocionova kur pash revistën ku prezantohemi të gjithë ne finalistët. Të shohim emrin tim krah moshatarëve të talentuar nga e gjithë bota që ngatejet emocionuese." Kiara ka kaluar me sukses online fazën e parë dhe fazën e dytë të pranimit në festival. Kënga e zgjedhur nga ajo është cover i Never Enough të këngëtares Loren. Ministria e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit do të mbështesë artisten e vogël në këtë eveniment të madh artistik. Ministri Blendi Gonxhe i ka uruar suksese yllit shqiptar në rrjetet e tij sociale. Sanremo Junior është një festival ndërkombëtar ku marrin pjesë këngëtarë solistë të moshave 6-15 vjeç. Përzgjedhja është shumë strikte nga një juri me ekspertë ndërkombëtar. Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës miratoi dje raportin për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Në grupin e shteteve që kundërshtuan këtë raport ishte edhe Italia. Të martën, Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës ka miratuar opinionin e raportueses për Kosovën Dora Bakojanis, që rekomandoi antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Pro votuar 171 deputet, kundër ishin 29, kurse 11 abstenuan. Kështu Kosova bëri edhe një hap para drejt antarësimit. Në fjalën e saj, Dora Bakojanis tha se Kosova është demokraci funksionale. Ajo që u vure është se antarët e vetëm 4 vendeve votuan në shumicë kundër antarësimit dhe 3 të tjerë abstenuan. Sipas ndarjes së votimit, kundër votoi Serbia, Kipro dhe Spanja, që të treja vende që nuk njohin pavarësinë e Kosovës, dhe Hungaria, që e njeh pavarësinë e Kosovës. Vendet që abstenuan ishin Bosnjë-Hercegovina, Mali i Zi dhe Moldavia. Ndërkohë nga 13 antarë që kanë në Asamblenë e Këshillit të Evropës, Italia, vetëm 6 votuan pro. Njëri votoi kundër, ndërsa 6 të tjerë abstenuan. Surprizë mund të konsiderohet vota pro në shumicë e Greqisë, që mbështeti pa rezerva raportin e Bakojanisit. Miratimi i raportit tashmë i hap rrugën vendimit përfundimtar për antarësimin e Kosovës, që duhet të merret në muajin maj në Këshillin e Ministrave të 46 vendeve anëtare të organizatës. Edhe në këtë fazë, Kosova duhet të sigurojë votat e 2/3 të vendeve anëtare që marrin pjesë në votim. Moti më i keq në 20 vite në Emiratet e Bashkuara Arabe ka shkaktuar viktima dhe përmbytje. Dubai përmbytet nga rreshjet e dhëndura të shiut, kurse aeroporti kthehet në liçen.
Aeroporti ndërkombëtar i Dubajit të mërkurën pas ditëshme rreshje të jashtëzakonshme ndaloi së funksionuari për pak kohë në kaosin e shkaktuar nga shirat e dendur dhe përmbytjet e mëdha. Aeroporti devijoi shumë fluturime në hyrje të martën, pasi shirat e dendur goditën Emiratet e Bashkuara Arabe, duke shkaktuar përmbytje në të gjithë vendin në shkretë të tjerë. Në orën 19:26 u ndaluan uljet në pistë nga qendra ajrore dhe më shumë se 2 orë më vonë shpalli një rifillim gradual. Dubai, qendra financiare e lindjes së mesme, është paralizuar nga shiu i rrëmbyeshëm që shkaktoi përmbytje në të gjithë Emiratet e Bashkuara Arabe dhe Bahrein dhe la 18 të vdekur në Oman të dielën dhe të hënën. Operacionet e aeroportit të Dubajit u pezulluan për 25 minuta pas dite, përpara se të rifillonin. Imazhet në rrjetet sociale treguan avionët që lëviznin nëpër pistat e mbuluara nga uji, edhe rrugët e hyrjes në aeroport ishin përmbytur. Skena të ngjashme u pa në të gjithë Emiratet, ndërsa vendi i gjirit i pasur me naftë, i njohur për klimën e thatë dhe të nxehtin e madh të verës, u përfshi nga stuhia. Shkollat të mbyllën në të gjithë Emiratet dhe qëndruan të mbyllura edhe të mërkurën, kur parashikohen stuhi të tjera. Qeveria e Dubajit gjithashtu zgjati punën në distancë për punonjësit e saj deri të mërkurën. Disa zona të brendshme të Emirateve regjistruan më shumë se 80 mm shi gjatë 24 orëve deri në 8 të mëngjesit, duke ju afruar mesatare zvjetore prej rreth 100 mm. Bahreini po ashtu godit nga shiu i rrëmbyeshëm dhe përmbytjet, ndërkohë që gjatë gjithë natës nuk u ndalën rrufet. Stuhit mbërritën në Emiratet e Bashkuara, Bahrein dhe pjesë të Katarit, pasi më herët goditën Omanin, duke shkaktuar përmbytje vdekjeprurse dhe lanë 10 njerëz të bllokuar. Trupi i një fëmie u gjet të martën, duke e çuar numrin e të vdekurve në 18, ndërkohë që autoritetet konfirmojnë edhe 2 persona të zhdukur. 9 nxënës shkolle dhe 3 të rritur humbën jetën kur automjetet e tyre u përfshin nga përmbytjet e shpejta, njoftuan mediat vendase të dielën. Spektakël golash dhe përmbysje në Champions League ndodhi mbrëmjen e djeshme. Paris Saint-Germain shkatron Barcelonën, kurse Borussia Dortmund poshti Atletikon. Mbrëmjen e djeshme u zhvilluan ndeshjet e kthimit për fazën çerek finale të UEFA Champions League, në një përballje me shumë emocione. Skuadrat spanjolle kanë pësuar disfat në ndeshjet e dyta të çerek finaleve të Champions League, ku konfirmuan dy skuadrat e para që kalojnë në fazën e gjysmëfinaleve. Në përballjen mes Barcelonës dhe Paris Saint-Germain, katalanasit shënuan të parët, por miqt përmbysën gjithçka me anë të Dembele, Vitinha dhe Mbappé, që shënoi 2 herë në fund të ndeshjes. Që në fillim të ndeshjes katalanasit u detyruan të luanin me një lojtar më pak, pas dëshkimit me karton të kuq të mbrojtësit Araujo. Në përfundim, Paris Saint-Germain kaloi në fazën tjetër të Champions me rezultatin e përgjithshëm 6-4. Ndërsa po ashtu surprizë mund të konsiderohet dhe ndeshja mes Borussia Dortmund dhe Atletico së Madridit, pasi gjermanët kanë përmbysur rezultatin duke fituar 4-2. Kështu kualifikohen për në fazën tjetër me rezultatin e përgjithshëm 5-4. Dy ekipet, Paris Saint-Germain dhe Borussia Dortmund, të cilat ishin bashkë në grupin e ferrit, do të përballen sërish në gjysmëfinale, kurse mbrëmjen e sotme luhen ndeshjet e tjera mes Bayern Munich dhe Arsenalit, si dhe Manchester City dhe Real Madrid, ku pritet të mësohet përballja tjetër gjysmëfinaliste. Ky është edicion i lajmeve për sot. Lajmet i gjeni dhe në internet në websajtin 4plusmedia.tv. Miropafshim.